çdo zhvillim që ndodh brenda Kosovës, zyra për Kosovën e qeverinë e Serbisë mundohet me interpretu në forma të ndryshme apo në narrativa të caktuara. Kryesisht dominon ajo qëllimi është dëbimi i serbëve, spasimetrik, serbët janë viktimë në Kosovë, gjithmonë kërcënohen. Edhe këto narrativa në një farë forme vijnë kryesisht duke u ndërlidh me disa incidente që ndodhin në vendbanime me shumicë serbe, për shembull thyet në xhamin e objektit caktuar, ata e ndërlidhin me atë narrativën se këtu po kërcënohen komuniteti serb, edhe gjithmonë ja vendosin një farë vegëze se këto po bëhen në koordinim me Prishtinën zyrtare, domethënë kryeministrin Kurti gjithmonë e lan fajtor, edhe pse nuk dihet se kush e kryen atë vepër, për çfarë qëllime. Ato incidente mund me ndodhë në çdo vendbanim të Kosovës. Po zyra për çdo incident që ndodh reagon menjëherë me drejtorin Petar Petkovićin, edhe mundohet me interpretu në forma të tilla, pastaj mediat vetëm duke u referuar zyrës për Kosovën e qeverinë e Serbisë i interpretojnë domethënë ato narrativa dhe i plasojnë në media që janë të afërta me pushtetin atje, po edhe mediat që krijojnë përmbajtje në Kosovën e gjuhës serbe, edhe arrin te lexuesi apo te komuniteti serb, edhe në një farë forme ato mundën me kriju panik, mundën me kriju perceptim se janë të rrezikuar në Kosovë, edhe mundën me humbë besimin në shtetin e Kosovës edhe në qeverinë e Kosovës, në një farë forme mos me konsideru vetëm pjesë integrale e këtij shteti.